Me apo pa të brendshme, Heidi harron kamerat dhe del zbuluar. Heidi është tradhtuar nga fusani i saj gjatë spektaklit të së martës duke zbuluar më shumë se ç'duhet para kamerave. Ajo ndodhi e ulur në divan së bashku me ish partnerin aktorin e humorit Romeo Veshaj në pritje të një telefonate nga nëna e saj. Në moment, banorja e Big Brother nis të flasë me të ëmë dhe u ngrit në këmbë, por harroi që kishte veshur fustan. Teksa po ngrihej nga divan në living, Heidi hapi këmbët dhe zbulua më shumë se ç'duhej, fakti që ajo duket se nuk ka veshur të brendshme.